Zbuloni ushqimet sekrete që rrisin memorien, përmirësojnë shpejtësinë e trurit dhe rikuperojnë kujtesën. Ashtu si nuk ka pilula magjike që mund të eliminojnë përkeçësimin që ndodh me kalimin e viteve në funksionet njohëse të trurit, në të njëjtën mënyrë nuk ka asnjë ushqim specifik që garanton se me ngrënien e tij mepatjetër do të merrni edhe një kujtesë më të fortë. Por nutricionistët vazhdojnë të theksojnë se strategjia më e mirë për zhvillimin dhe për ruajtjen e modelit të shëndetshëm të ushqyerjes me shumë fruta. Para se të fillojmë, bëni një like videos dhe ju lutem klikoni subscribe, do të na ndihmonit shumë. Perime, bishtaja, drithra dhe aror, në të njëjtën kohë është shumë e rëndësishme të merrni sasinë e duhur të proteinës, në mënyrë që truri juaj të funksionojë më mirë dhe të parandaloni komplikacionet që i kanosen atij. Zgjidhni të shtoni në menun tuaj më shumë yndyrna cilësore, element të këto të rëndësishëm për aktivitetet tuaja shëndetësore të trurit, duke zhvilluar kështu memorien dhe duke parandaluar edhe problemet që i kanosen vazhdimisht kujtesës suaj. Sipas ullumtimeve të Harvardit, ushqimet më të mira për shëndetin e trurit janë gjithashtu ushqimet që mbrojnë shëndetin e zemrës edhe enët tuaja të gjakut. Pra duke i përfshirë këto ushqime në dietën tuaj në planin afatgjat, do të keni përfitime të mira për shëndetin tuaj, gjithashtu edhe për mbrojtjen e kapacitetit të aftësisë për të menduar. Ekspertët tregojnë se, sipas Harvard University State, këto janë ushqimet më të mira për një tru më të shëndetshëm edhe me kalimin e moshës. Perimet jeshile me gjethe, lakra jeshile, spinaqi, zarzavate dhe brokoli kanë në përmbajtje të tyre disa përbërës të pasur me lëndë të lidhura me funksionet më të mira të shëndetit të trurit, duke evituar kështu komplikacione dhe duke nxitur aftësinë e tij për të menduar më mirë, siç janë vitamina K, luteina, acidi folik, beta-karoten. Shumë të rëndësishme këto sipas ullumtuesve, të cilat do të vonojnë në procesin e rënies së aftësive njohëse dhe rritjen e përqendrimit tuaj. Peshku i yndyrshëm është një nga ushqimet më të mira që mund të shtoni në aftësinë e trurit tuaj për të rritur kapacitetin e tij. Peshqit e yndyrshëm janë të pasura me yndyrna omega-3, vitamina yndyrna, të cilat lidhen me ruajtjen e niveleve më të mira të ulta të proteinës beta-amiloide në trup. Një proteinë që mund të kontribuojë negativisht në shëndetin e trurit dhe krijimin e grumbujve midis neuroneve, gjithashtu edhe te shëndeti i personave të njerëzve që vuajnë nga Alzheimeri dhe demenca. Manaferat gjithashtu mund të jenë një ushqim shumë i rëndësishëm në aftësinë tuaj për të rritur kapacitetin e kujtesës. Flavonoidet, substancat natyrale që gjenden te bima përgjegjëse me ngjyrë të ndezur e manave, sipas ullumtimeve ndihmon gjithashtu në përmirësimin e kujtesës. Një studim nga Universiteti Brigham Young në Harvard në bashkëpunim me Spitalin e Grave tregoi se gratë të cilat konsumonin lule shtrydhe dhe buronica 2 ose 3 herë në javë vonuan shpejtësinë e rënies së kujtesës me të paktën 2.5 vite. Pirja e çajit dhe kafes mund të jetë gjithashtu me ndihmë konkrete në situatën tuaj përkatëse. Kafeina që gjendet në një filxhan me kafe çdo mëngjes mund të shijojë me kafen ose me çajin dhe mund të stimulojë gjithashtu vëmendjen tuaj dhe aftësinë e përkohshme të menduarit. Sipas një studimi të botuar në Journal of Nutrition, pjesëmarrësit të cilët konsumonin më shumë kafe në jetën e tyre të përditshme performuan më mirë se ata të cilët nuk e shtuan këtë lëndë në aftësinë e tyre për të menduar. Pirja e kafes në dietën tuaj mund të lidhet me shumë përfitime, por çelësi qëndron te mënyra se si e shtoni atë në dietën tuaj dhe sasia e saj. Arrat gjithashtu janë shumë të rëndësishme. Arrat janë burimet kryesore të proteinës të pasura këto me aminoacide thelbësore, të cilat ndihmojnë në përmirësimin e aftësive për të menduar dhe rritjen e përqendrimit dhe gjithashtu edhe të kujtesës. Një studim i UCLA me gjetjet e tij e lidhur me konsumin e tyre rezultoi se personat të cilët konsumuan arra në dietën e tyre patën një performancë më të mirë në aftësinë të kujtuarit dhe të menduarit. Arrat janë të pasura me elemente të lartë të yndyrnave omega-3, veçanërisht acidit alfa-lineolik që gjendet në këtë frut.
Lidhet gjithashtu edhe me përfitime të rëndësishme në aftësinë e të nxënit dhe mbajtjen e presionit të ulët të gjakut dhe në përmirësimin e shëndetit tuaj të kujtesës. Ekspertët i cilësojnë arrat si një përzgjedhje fantastike në shëndetin e trurit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Në dietën tuaj nuk duhet të mungojnë as zarzavatet. Të gjitha llojet e tyre janë të pasura gjithashtu edhe me nivele të mira të vitaminës B6 dhe vitaminës B12. Zarzavatet janë të rekomanduara si për moshat e reja ashtu edhe për të rriturit, si një ndihmë fantastike në kapacitetin e trurit dhe në parandalimin e aftësive të rënies së njohjes. Arrat, gështenjët, në përgjithësi të gjitha llojet e farrave dhe arrorëve janë një ndihmë shumë e mirë për shëndetin e trurit. Ndikimi i tyre në shëndetin e trurit i detyrohet prezencës së yndyrnave omega 3 dhe omega 6, por edhe magneziumi dhe tiaminës, të cilat do të ndihmojnë në dukshëm në funksionet e tyra njohëse, gjithashtu edhe duke nxitur aftësinë e trurit për të rritur kapacitetin e kujtesës dhe për të evituar rënien e njohjes. Frutat janë të mira jo vetëm për shëndetin e trupit, por edhe për trurin tuaj. Këtu futen të gjitha llojet e frutave, por më të rëndësishme janë manat dhe manaferat blu, por edhe rrushi i zi. Të gjitha këto në raport me trurin janë konsideruar si superfruta dhe mund të japin rezultate fantastike në nxitjen e performancës së trurit tuaj. Jashtë liste nuk ngelet pa përmendur edhe konsumi i vezëve të zjera. Sa më shumë avancon mosha, aq më shumë truri, si kur i gjithë trupi, fillon të pësojë një farë atrofizimi senil, që lidhet kryesisht edhe me moshën. Por, nëse shumë nga ne kujdesen që këto gjëra t'i shtyjnë sa më shumë kur bëhet fjala për trupin, e njëjta gjë mund të ndodhë edhe me trurin tuaj. Duke u kujdesur më mirë për ushqyerjen tuaj, do të keni gjithashtu më pak komplikacione të rënies së aftësive njohëse dhe do të keni gjithashtu një performancë më të mirë të trurit tuaj. Gjithashtu kolina, e cila gjendet te veza, mund të luajë një rol të rëndësishëm në përmirësimin e kujtesës. Ndaj konsumi 1 deri në 2 vezë në ditë do të ndihmonte shumë në këtë drejtim, duke nxitur aftësinë e kujtesës dhe duke parandaluar kështu edhe rënien e njohjes së saj. Drithrat janë të mira për të shtuar në dietën tuaj. Në këtë kategori të ushqimeve, përfaqësuesit MNZ janë gruri, misri dhe orizi pa përpunuar. Këto produkte, përveç se janë të këshillueshme në receta të ndryshme dietike, janë të mira gjithashtu edhe në drejtimin e shëndetit tuaj të trurit. Efekti pozitiv i këtyre ushqimeve detyrohet përmbajtjes së shtuar të acidit folik, vitaminës B6, tiaminës, të cilat nga ana e tyre ndikojnë në përmirësimin e funksioneve të trurit dhe parandalimin e problemeve të kujtesës suaj. Sigurohuni të bëni një përzgjedhje të duhur të ushqyesve dhe të konsultoheni me ekspertin e shëndetësisë për të ndihmuar vazhdimisht në një kujtesë më të mirë dhe për të evituar gjithashtu edhe problemet që ju kanosen. Frutat e pyllit. Frutat e pyllit dhe buronicat janë një ndër elementet më të dobishëm për të forcuar shëndetin tuaj të kujtesës. Ndikojnë në përqendrim dhe vëmendje. E gjithë merita qëndron edhe te përmbajtja e lartë e vitaminës C, për të forcuar kështu enët e gjakut dhe acidin tuaj folik, që mund të luajë një rol fantastik në zhvillimin e shëndetit të trurit dhe lehtësimin e komplikacioneve të tij. Duke bërë një përzgjedhje të duhur ushqyese vazhdimisht në dietën tuaj, do ta keni më të lehtë të menaxhoni aftësinë e kujtesës dhe të evitoni gjithashtu rënien e njohjes. Avokado është një frut yndyror, me shumë përfitime në shëndetin e trurit dhe rënien e aftësive njohëse. Avokado ka aftësi ushqyese me përfitime të larta pasi është i pasur me yndyrna mono të pangopura, shumë të rëndësishme këto për mbajtjen nën kontroll të qarkullimit të gjakut, por edhe të trurit. Në dietën tuaj nuk duhet të mungojnë edhe frutat e thata. Frutat e thata janë shumë të dobishme për të realizuar gjithashtu plotësimin e nevojës ditore për vitaminën E, e cila është e domosdoshme edhe pasi siguron shëndetin e enëve të gjakut duke përmirësuar kështu qarkullimin e gjakut dhe enët e trurit. Çaji i jeshil është një tjetër produkt shumë i rëndësishëm që mund të shtohet fare lehtë në dietën tuaj. Çaji i jeshil ka aftësinë me shumë përfitime fal antioksiduesve që i ofron trupit tuaj, që veprojnë si një ndihmë kundër plakjes. Vëmendje.
Ju bëjmë dije se informacionet në këtë video kanë për qëllim të informojnë, të mos zëvendësojnë këshillat e mjekut tuaj ose ofruesit të kujdesit tuaj shëndetësor, dhe nuk kanë për qëllim që të mbulojnë të gjitha përfitimet, përdorimet e mundshme, masat paraprake, ndërveprimet ose dhe efektet e tyre negative në shëndet. Pasi ta dëgjonit këtë video, do ju ftoja t'i bënit like dhe ta shpërndanit këtë video në profilin tuaj në mënyrë që të informohen dhe miqtë e tu.